طالب العلم خذ من نظمي الدرر واسمع لنصحي وانقل عني الخبر ما دمت تطلب هذا العلم مجتهدا فاخشع ولا تك كالغاوين مفتخرا. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Vazhdim të nderuar, jemi tek libri Ibn Qayyimit, Zadul Ma'ad. Kemi arritur tek marrëdhëniet intime. Sonte kemi ashtu jemi tek tema marrëdhënieve intime. Marrëdhëniet intime është mirë të kryen pasi të jetë tretur ushqimi. Thot Ibn Qayyim rahimahullahu taala, marrëdhëniet intime janë të dëmshme thot kur stomaku është tepër i mbushur. Domethënë kur njeriu han bukshëm edhe pas ngrënjes me njerë bën marrëdhënie intime nuk është mirë. Nuk është mirë. Dhe thot se sa i zbrazët. Kur është i zbrazët është ma mirë. Thot njeriu duhet të kryej marrëdhënie kur i është ndezur dëshira, kur ka domethënë qef për me bë marrëdhënie, është mirë me bë. Jo kur s'ka qef ti është hajt po bëj. Në një aspekt veç ajale kështu thot. Domethënë më mirë kur ka nevojë njeriu, sidomos për shembull me partnerin kur ka edhe gruaja edhe burri qef, njëjtën kohë kjo është edhe më mirë, është normale apo. Pasi ky është çasti që trupi është gati për marrëdhënie dhe jo thjesht kur e çon në përmendje. Vesh domethënë në moment caktuar hajt po do më bëj. Domethënë hala nuk e ki atë ndjenjen për me pas, po thjesht po bëj, është më mirë që kur ki ndjenja në moment të caktuar. Dëshira seksuale nuk duhet të stimulohet nëse nuk vjen natyrshëm. Dhe marrëdhëniet nuk duhet të kryen duke ja imponuar këtë gjë vetes. Mja imponu vetes, domethënë nuk është mirë mja imponu vetes. Disa doktor gabojnë kur thojnë se marrëdhënia intime me një grua jo të virgjër është më i mirë për shëndetin se sa ajo me një virgjëresh. Domethënë disa doktor, thot Ibn Qayyimi, nuk është e mirë si të shkruan ata, por se e mira është sepse kemi hadith pejgamberit alayhi salam që kur të martohesh, pse s'u martove i thot Xhabirit me një virgjëresh, apo që nuk e ka prekur kërkush më herët. Në një aspekt, që shtot hadithi thot pejgamberi sa i tha Xhabirit thot, pse nuk e morën një vajzë të virgjër? E sidomos për shembull mashkulli, burri edhe gruaja kur janë të virgjër, të dytë për shembull në ditën e parë, në natën e parë realisht kur kanë marrëdhënie të dytë mos me pas të kalume të fliqur apo është shumë më mirë. Është shumë më mirë. Nuk po themi që nuk ka pendes. Apo bileveli Sheikh Mukbili, Imam Mukbili është pyetur, thot nëse një grua, ta zon, je martuar me një grua që ka pas të kalume, apo edhe a është mirë ti mja pranu pendimin e saj, në atë kontekst ti mja pranon Allah Azza wa Jall, po ti mundesh mos me pranu. S'u ne bojsh habibi, apo kupton? Është normale. Po nëse ti ja mbulon atë gjuna, dhe nëse ti ja pranon, të kallëzon, kum pas të kalume të keqe, jo më pendu tek Allahu, kjo është sevap shumë i madh. Para më ti po ja mbulon një mëkat, edhe nuk pe lën përkundrazi pe merr, kjo është sani shumë i madh. Kish problem tek Allahu shumë të madh. Po nonën tjetër s'do me thonë që Allahu subhanahu wa taala ja ka falë dhe ti mundesh me bajt, apo? Ka njerëz që s'mund me bajt. S'u ne bon. Sidomos për shembull me pas veç gruan e parë. Hajt te gruaja e dytë është njëri pak më asi. Ma lehtë e pranon. Ma te gruaja e parë ka pak më vështirë. Po nëse e pranon, le ta din që ka problem tek Allahu shumë. Apo më e mira është e virgjër me marr. Thot ky qëndrim nuk përputhet me atë që kanë pohuar mendjet më të ndritura dhe shkon kundra natyrës së njeriu në përgjithësi. Kur dikush martohet me një virgjëresh, zemra e tij kushtohet tërësisht kësaj gruaje, e mbushet plot me dashurinë e saj. Se shejtani vllazni shumë lun me këto momente të caktuara. Sidomos gjatë marrëdhënieve intime, mundohet që shejtani mi t'i prish ato ndjenjat, apo tash ti për shembull kur ta mendon, kur ta din për shembull që e ka pas një të kalum, apo më thon ti sjell në përmend gjitha këto sene. Edhe është problem shumë. Duhet mi te i kalu tan kohën. Me luftu tan kohën këtë problem. Po ashtu thot sepse vetë pejgamberi sa i ka thonë Xhabirit siç tham, pse nuk morë një vajzë të virgjër. Po ashtu gratë e xhennetit, hyrit që janë kriju për xhennetlit, janë të virgjëra. Domethënë janë të virgjëra.
gratë që janë kriju për xhenet lit janë të virgjëra që si ka prek kërkush. Thot nuk janë të prekur nga askush më parë dhe kjo cilësi i bën ato më të dashura dhe më joshse. Aisha radhiyallahu anha një herë i tha pejgamberit alayhis salatu wassalam, nëse do të kaloje pranë një pemë në të cilën kanë kullotur kafshët. Nëse kalon pranë një pemë që kanë kullotur kafshët. Thot dhe pranë një tjetre që do të ishte e paprekur. Thot, te cila do të lëshoje devin tonë dhe të kulloste? Qëre? Thot, a i tha, tek ajo që do të ishte ende e paprekur. Me këtë Aisha nënkuptonte se ajo ishte gruaja vetme që ishte virgjëresh. Se tjerat nuk ishin virgjëresh. Në dini pejgamberi sa që e ka martu Hatixhen, ai ka qenë martume. Apo bile ma më shumë se pejgamberi s.a.s. Edhe kjo ishte vetmja, për atë arsye ja sjelli këtë shembull pejgamberit s.a.s. mi kallëzu që unë jam e virgjër. Atër çka i tha me këtë Aisha nënkuptonte se ajo ishte virgjëresha vetme me të cilin ishte martuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Me gruan që ndodhet në përmuajshmet e saj, në menstruacione, nuk lejohet kryerja e marrëdhënieve intime. Këto e bëjnë të krishterët. Më thonë ata nuk qyren heq. Edhe në marrëdhënie kur kanë menstruacione gratë, kryejnë marrëdhënie se kanë gale. Jahudi që kanë bë, i kanë largu krejt. I kanë qitë pi dhomës krejt. Ahli sunneti apo musliman realisht, musliman çka? Flajnë, mirë po nuk bëjnë marrëdhënie. Kur kanë gjakderde të përmuajshme nuk bëjnë marrëdhënie. Pastaj thot, me gruan që ndodhen në të përmuajshmit e saj nuk lejohet kryerja e marrëdhënieve seksuale si nga ana fetare, ashtu nga edhe vet natyra, pasi janë tepër të dëmshme edhe e pohuar dhe nga vet doktorët. Pozicioni, tani tash po e tregon ky edhe në detaje, apo pozicioni më i mirë gjatë aktit intim është kur burri rri sipër gruas së saj. Pastaj thot gjithashtu ky lloj pozicioni shpreh faktin se burri është përgjegjës me një aspekt. Burri është përgjegjës. Më thonë e zotron me një aspekt gruan e saj. Që thot Allahu azza wa jall, burrat janë mbrojtës dhe përgjegjës për gratë, sot në Nisa 33, po ashtu ato gratë janë mbulesë për ju e ju burrat jeni mbulesë për ato, sot al-Bekara 187. Më thonë basta ajetet po e tregon Ibn Qayyim el-Jauziu, po thotë që është më mirë, dhe më thonë se e ka një lloj mbizotrimi, apo. Pastaj thot pozicioni më i keq është kur gruaja që ndon sipër burrit. Pse? Sepse gjatë aktit intim kur bëhet ejakulimi i domethënë lëngut spermatozoidal, kur bëhet nuk futet mirë në mitrën e saj. Ndërsa kur mashkulli jo mbi gruan e saj e ka më të lehtë sperma me shku deri tek mitra, apo edhe më të lehtë. Ndërsa nëse është e kundërta e ka pak më problem. Thot në këtë pozicion burri nuk arrin ta nxjerrë të gjithë spermën që është mbledhur apo gjatë aktit intim, e kështu ajo që mbetet në trup prishet dhe rrezikon shëndetin. Apo nëse mashkulli mbi gruan, ma lehtë ka, domethënë ejakulimi i spermës. Në të kundërtën e ka më të vështirë dhe nëse nuk del e gjithë sperma prej organit mashkullor, atër ka mundësi me dëmtu shëndetin njeriu. Përveç kësaj, në këtë mënyrë qëndrimi bëhet e mundshme që lëngjet të dëmshme që rrjedhin nga organi i femrës dhe e prekin, domethënë organin mashkullor organin gjenital mashkullor. Mitra gjithashtu e ka të pamundur ta mbajë spermën në këtë pozicion. Normalisht, se nëse është bashkëshortja, nëse është mbi burrin, e ka më të vështirë me tërheq spermën tek mitra, sepse spermatozoidi e ka një lloj rrugtimi, apo e ka një lloj rrugtimi deri te mitra. Dhe nëse rrin mbi burrin, atë normalisht bjerë poshtë edhe nuk futet tek mitra, sepse e ka një lloj kanali, apo derisa të shkon tek mitra. Po ashtu gruaja është edhe duhet të jetë ana marrëse. Por në këtë pozicion gjatë aktit seksual ajo konsiderohet dhënse. Apo në kundërshtim me natyrshmërinë e gjërave. Domethënë, femna duhet të jetë marrëse, jo dhënse. Apo dhe nëse femna është mbi mashkullin,
i bjerë se po bën dhënse. Apo? Dhe për atë arsye, më mirë është qëndrimi i burrit mbi bashkëshortën e vet. Nuk po themi që gjatë aktit intim mos me pas edhe gjëra të tilla, por se kur të vjen puna e ejakulimit është më mirë me qenë, domethënë burri mbi gruan e vet. Ndërsa Kurejshët dhe Ensarët aso ku e krynin marrëdhënie intime me gratë e tyre nga prapa, por se tek organi gjenital i femnës. Dhe për këtë ata u përfolën nga judejt. Domethënë kanë pas marrëdhënie nga mbrapa, por se te organi gjenitali dhe jo anal. Se anal është kufër, domethënë është rrezikshëm, është gjuna shumë i madh. Dhe judejt, jahudit ju kanë thonë këtynve. Thotë çish po bëni ju kështu, s'lejohet kjo. Derisa ka shku lajmi te pejgamberi alayhis salam dhe ka zbrit pastaj ajeti kuranor. Ato janë arrat e juaja. Në çdo mënyrë, në çdo forme që ju bëni, ato janë arrat e juaja. Por se fokusi apo organi mashkullor duhet futet tek aty kur del fëmia. Në disa thot Allahu Azza wa Jall, që është zbritur ajeti kuranor Suratul Bekare 223, gratë e juaja janë arra për ju, prandaj shkoni në arrat tuaja kur edhe si dëshironi. Kur edhe si dëshironi. Pastaj thot, në disa jetë shënohet ky rrëfim i Xhabirit, që futët thoshin se nëse një burr bën marrëdhënie me gruan e vet nga prapa, në organin gjenital të saj, fëmia i ngjizur do të linte sy vëngër. Kështu e kishin bindjen. Nëse bën marrëdhënie mbrapa në organ, normalisht në organ gjenital, do të thot syt do të ishin të sëmur, do të dilshen, apo sy vëngër. Pastaj thot, Allah Azza wa Jalla zbriti ajetin kuranor, si që tham, gratë tuaja janë ara për ju, prandaj shkoni në ara tuaja kur e si të dëshironi. Sipas një varianti tjetër, këtij hadithi të gjendur në Muslim, pejgamberi sa sam komentoi kështu ajetin: nëse doni mund të bëni nga para marrëdhënien. Thot, e nëse doni mund ta bëni edhe nga prapa. Thot, por veç në të njëjtën klap apo vetëm tek organi gjenital i gruas, apo dhe jo në anus, sepse është, siç tham, çështje e rrezikshme. Marrëdhëniet anale apo me gruan nuk janë të lejuar në tek asnjë profet. Nuk janë të lejuar. Vendi fleshbër, subhanallahu. Edhe nuk e ka se vagina, domethënë ajo organi femnor gjenital me anusin kanë dallime. Allahu Azza wa Jalla ka kriju ashtu vaginën, organin gjenital femnor, në atë mënyrë që ka lagështi. Domethënë krijon një lloj lagështie që me pas mundësitë me pas marrëdhënie. Ndërsa tek anusi çka kemi pas? Çfarë lagështie kemi pas ti? Domethënë Allahu Azza wa Jalla e ka kriju asisoj, e ka kriju, domethënë që ka një lloj lëngu që del, që ti pastaj më lehtë me pas marrëdhënien intime me organin gjenital të gruas. Dhe thot, është gabim tejet i rënd që disa njerëz tregojnë se pas ka pasur selef që e kanë lejuar burrin të kryej seks anal me gruan e tij. Kjo nuk ka të bëjë dhe kjo është gënjeshtër. Ebu Davudi shënon në Sunenin e tij në rrëfimin e Buhurejrës se pejgamberi sa ka thënë: "Mallkuar thot qoftë ai person që kryen marrëdhënie me gruan e tij në dhrimën e saj anale." Mallkuar thot, paramendo, e ka mallku pejgamberi sa. Po ashtu Ahmedi dhe Ibn Majah shënojnë se pejgamberi sa ka thënë: "Allahu nuk e shikon atë person i cili thot kryen marrëdhënie me gruan në dhrimën anale." Shejtani në çdo mënyrë e shtin njeriu, apo? Domthon çfarë soi e shtin shejtani që nuk i del boll, apo çuç e kalon Allahu Azza wa Jall, munohet mënyra tjera për m'ia bë, domethën, m'ia bë më të mirë çështjen e marrëdhënies. Ta kalon Allahu Azza wa Jall ato, edhe u kry puna vazhdo me ta. Çfarë po del këni? Pastaj thot Tirmidhiu dhe Ahmedi sjellin një variant tjetër këtij hadithi, ku çdo që kryen marrëdhënie intime me gruan kur ajo është me menstruacione ose në vrimën e saj anale, thot, e kushdo që shkon te një falltar dhe beson atë çka thot ai, e ka mohuar atë që Allahut ju ka zbritur. E ka mohuar Kur'anin në një aspekt. Çështje rrezikshme. Sipas hadithit shënuar te Bejakiu, pejgamberi sa ka thënë: kushdo që kryen marrëdhënie intime thot me një burr ose grua, thot në vrimën anale ky ka bë kufër.
Kufër i vogël normalisht nuk është kufër i madh se del pi fesë. Nuk ka bë kufër gjuna shumë i madh. Pastaj thot pejgamberi sa ka thënë Allahu nuk ka turp ta thot të vërtetën. Se janë gjëra që duhet mu trajtu, janë gjëra që nëse ti nuk i trajton, njerëzit nuk i din pastaj. Për atë arsye nuk ka turp në fe, kur është e nevojshme me fol, apo në mënyrë serioze. Pastaj thot çka? Thot Allah nuk ka turp ta thot vërtetën. Mos bëni marrëdhënie me gratë në vrimën tuaj, në vrimën e tyre anale. Mos bëni thot. Tirmidhiu sjell hadithin tjetër, të përcjellët nga Talq ibn Aliu, se pejgamberi sa ka thënë, mos kryeni marrëdhënie me gratë në rrugën e tyre anale, Allahu nuk turprohet nga thënia e së vërtetës. Domethënë nuk ka turp në këto gjëra, ka pas raste vllazni, kanë ardhur gra te pejgamberi alayhis salatu wassalam e kanë pyet për çështjen e menstruacioneve. Që shumë e kanë pyet, çysh ja Resulullah, çysh më apo, çysh më mshtjell, çysh këne, çysh kështu, derisa u turpru Muhamedi alayhis salatu wassalam i ka thënë Aisha, si Aisha kallzoi. Kallzoi ti se gratë në mesveti është pak më ndryshe apo i tregojnë mënyrën më të mirë. Edhe pse çështja e menstruacioneve është çështje meselën vetë është. Meselën vetë është. Imam Ahmedi ka studiu plot vjet, ka studiu 7-8 vjet ka studiu vetëm për çështjet e menstruacioneve. Dikush i kanë 5 ditë, dikush 3 ditë, dikush 7 ditë, dikush 10 ditë, se marrin vesh kur është istihada ajo gjakderdhja që nuk është menstruacione, se din kur pastrohen, kush nuk pastrohen, pastaj se po lidhen dispozitat fetare vëllaja. Po lidhet dispozita fetare, po lidhet namazi. Pastaj me boti me pas marrëdhënie gjatë menstruacioneve duhet me pagu kompenzim, duhet me pagu dom shpërblim në një aspekt. 1 dinar, gjys dinari. Nëse në fillim menstruacione bën marrëdhënie 1 dinar duhet me pagu. E nëse në fund është gjys dinar. Krahasoj ti sa parë është 1 dinar dhe gjys dinari. Më thon duhet me dhon sadaka. Për me mu shfajsu pre ati mëkati me një aspekt. Me lot mëkat. Më në çështja është e rrezikshme, apo. Ma mirë kur e sheh që është çështja dyshim levlla, apo kur të ka kop me një aspekt për me pas marrëdhënie, atëherë çish ka në hadithet pejgamberit alayhis salam që janë pjesë të tjera të trupit të bashkëshortës tënde edhe shfrytëzoj për kënaqësinë tënde, mirë mos bën marrëdhënie gjatë menstruacioneve. Kur ka menstruacione, sepse është çështje e rrezikshme dhe duhet me pagu, domethënë dëm shpërblim. El Begaviu tregon se një herë Katade u pyet për personin që kryen marrëdhënie me grua në vrimën e saj anale dhe Katade u përgjigj duke përcjell këtë hadith, ky është homoseksualitet i vogël. Kjo është pedërllëk në një aspekt, i vogël. Se me mashkull është tamam pedërllëk, homoseksualitet, ndërsa me gruan është homoseksualitet i vogël. Pastaj thot Imam Ahmedi tregon se Ibn Abbasi për ajetin gratë tuaja janë mbulesë për ju. Ka thënë ajeti u shpall për shkak se disa njerëz nga ensarët. Ata erdhën te pejgamberi sa dhe e pyetën. Nëse ai u përgjigj, kryeni marrëdhënie me gratë tuaja si të dëshironi, por shmangni marrëdhënien anale. Shmangni marrëdhënien anale. Kryeni në çdo formë marrëdhëniet, çfarë do ju që dëshironi, çfarë do forme, domethënë mbi nër ana, shkoj diunë, çfarë do forme, vetëm largojeni marrëdhënieve anale. Pastaj thot në vazhdim Musnedin e Imam Ahmedi shënohet se Ibn Abbas tregon që Omer ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu shkoi te pejgamberi sa më i tha: "O dërguari i Allahut, u shkatrova." Tha: "U shkatrova." Çau u shkatrova më? Ja Resulullah, u shkatrova tha Omeri. Pse u shkatrova, e pyeti pejgamberi sa ai tha: "Mbrëm unë bëra me gruan nga pas." Pejgamberi sa nuk ju përgjigj, shumë shpejt. Allah i madhruar shumë shpejt e zbriti ajetin kuranor, tha gratë tuaja janë ara. E bëri nga mbrapa, jo marrëdhënie anale, por se e bëni nga mbrapa tek organi femnor, jo marrëdhënie anale. Mirë, po ky e dinte që edhe kjo nuk lejohet. Apo, sikur që jahudit thonin, apo. Pastaj thot, zbriti ajeti kuranor shpejt dhe tha gratë tuaja janë ara për ju, prandaj shkoni në ara tuaja kur dhe si të dëshironi. Pejgamberi sa i tha, bëjeni si të dëshironi nga para ose nga prapa, por largojeni menstruacioneve dhe vrimës anale. Ukbe ibn Amir tregon se pejgamberi sa ka thënë mallkuar qoftë çdo kush që kryen marrëdhënie nga gratë në rrugën e tyre anale. Se është çështje e rrezikshme.
Allah i madhruar thot atëherë afroni tek ato ashtu si Allahu ju ka urdhëruar Suratul Bekara ajeti 222. Lidhe me këtë ajet Mujahidi, një mëfesir tabiin, tregon thotë, pyeta Ibn Abbasin për kuptimin e thënies së Allahut, atëherë afroni tek Allah ashtu si Allahu ju ka urdhëruar, ai më tha. Kryeni thot marrëdhënie, thot me to në të njëjtën vend që nuk lejo në të njëjtën vend vagin që nuk lejohet kur ato janë me menstruacione. Bukur, Ali ibn Abi Talha komenton, fjala është për marrëdhëniet në vagin, dhe më thonë tek organi gjenital femror. Ajeti tregon me dy mënyra faktin që nuk lejohet të kryesh marrëdhënie me anus, dhe spari thot Allah e ka lejuar marrëdhënien vetëm në vendin ku krijohet foshnja dhe jo në anus. Po ashtu vendi foshës në kuptohet afroni tek ato ashtu si Allah ju ka urdhëruar. Nga para, nga pas, anësht, gjitha këto gjëra janë të lejuara mbas të ajetit kuranor që ato janë arat tuaja, më thonë mbas këtij ajeti. E dyta, Allah e ka ndaluar marrëdhënien në vagin me gruan kur ajo është në gjendje të përkohshme smundje që është menstruacionet. Apo atëherë, çfarë mund të thuhet për marrëdhënien anale në vendin që është gjithmonë me smundje pislëk që e cila dëmton edhe vetë riprodhimin. Edhe shkakton dhimbje, edhe shkakton neveri mes bashkëshortëve çështja e marrëdhënies anale. Përveç kësaj, marrëdhënia anale me gruan është për burrin një rrugë e sigurt drejt marrëdhënieve intime edhe me fëmijët e rinj. Domethënë çka çelderën nëse një person bën me gruan e vet marrëdhënie anale në anus, kë çelderën shejtani shkon që me bë marrëdhënie edhe me fëmijët, subhanallah. Apo edhe me fëmijët me bë. Dhe tamam me bë homoseksualizëm pastaj, që Allah subhanahu wa taala popullin e lutit pe dini që e ka dënu. Pastaj thot, gjithashtu gruaja ka të drejtën e saj që të ketë me burrin marrëdhënie seksuale të natyrshme, dhe marrëdhënia anale nuk ja përmbush këtë drejtë dhe kënaqësinë e saj. Nuk është e njëjtë. Edhe pse ti bën marrëdhënie, por nuk është e njëjtë. Sepse nuk e ka të kënaqësinë bashkëshortja me marrëdhënien tamam gjenitale që është në vagin me anusin. Ka dallim. Se Allah azza wa jall siç tham ka krijuar aty lëngje të posaçme që gjatë aktit, gjatë eksitimit apo të zonave erogjene tajohet lëngi, lëngu që del nga vagina dhe normalisht e ka kënaqësinë, të më thonë tek vagina se sa tek marrëdhëniet anale apo kanali i anusit, po ashtu vagina ka një karakteristikë të veçantë për nxjerrjen e spermës dhe për çlirimin e mashkullit prej saj. E ka vetë atë karakteristikë. Kanali i anusit nga ana tjetër nuk ndihmon në nxjerrjen e të gjithë spermës, sepse nuk është natyrë e tij. Po ashtu marrëdhënia anale është i dëmshëm për burrin, nga se kërkon një lëvizje të mundëmshme duke qenë kundra natyrës së tij, dhe anusi gjithashtu është vendi i pislëkut dhe i papastërtisë. Është vend i pislëkut dhe i papastërtisë. Marrëdhëniet në anus janë të dëmshme për vetë gruan, janë të panatyrshme, jo natyrale. Thot të papërshtatshme për atë që është krijuar. Përveç këtyre, marrëdhënia anale shkakton ankth dhe depresion, si dhe ngjall ndjenja neverie mes dy partnerëve. Mes dy partnerëve nxit, domethënë ndjenjë të neverisë dhe ta largon dritën nga zemra dhe i jep fytyrës një ngjyros, një ngrysje e errësim që do të bëhet shenjë dalluese atyre që e kanë bërë. Marrëdhënia intime është burim i urrejtjes. Fut urrejtja Allah subhanahu wa taala mes bashkëshortëve nëse i bëjnë këto gjëra, sepse po e kundërshtojnë urdhrin e Allahut dhe urdhrin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Marrëdhëniet në anus janë ndërshkaqet kryesore të asgjësimit të begatisë dhe të ardhjes së ndëshkimit dhe shkatrimit, dhe ato të rreqen mbi këtë edhe mallkimin dhe urrejtjen do thot prej Allahut, pasi ai do të injorojë ata që kryejnë këtë akt e kështu me radhë. Dhe në përfundim themi se marrëdhënia anale është shkaktar që njerëzit ta neverisin e urrejnë atë person që e kryen këtë veprim, siç ndodh me smundjet e fllihura kur ato janë të dukshme, dhe thot paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi atë njerëj, udhëzimit të cilët u fal ndjekësve të tij lumturi në këtë botë dhe në botën tjetër, ndërsa kush devion nga rruga e tij dhe nga shpallja që ai solli, ka për të vuajtur si pasojë dështimin dhe shkatrimin të dyja jetët. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Dhe në takimin e radhës me dy llojet e dëmshme të marrëdhënieve
seksuale.